Të nderuar deputetë, E nderuar kryetare Haxhiu, I dashur kryeministër Kurti, Zëvendëskryeministra, Kolegë ministra, Të nderuar gazetarë, Të dashur mysafirë që jeni të pranishëm në këtë seancë, Nëse duam ta konceptualizojmë atë që ka ndodhur, ma merr mendja prej vitit 2019 në Kosovë, nga aspekti i krizave, atëherë mund të them që tri kriza na kanë ndodhur në katër palë zgjedhje për 7 vjet. Dhe që të tri krizat e kanë pas formë edhe arsye themelore përpjekjen për mospranim të rezultatit zgjedhor, a ma saktë me thonë ndoshta edhe përpjekje për përmbysje të rezultatit zgjedhor si reflektim i vullnetit të popullit. Kriza e vitit 2020 e ka pas formën e daljes së LDK-së nga koalicioni me Vetëvendosjen, edhe përmes bashkëpunimit me PDK-në rrëzimin e qeverisë Kurti 1, pra një mospajtim që kryeministër me qenë Albin Kurti, edhe një mospajtim që populli pse ia ka dhënë mandatin Lëvizjes Vetëvendosje me qeverisë. Kjo ma merr mendja që ka qenë thelbi i krizës së parë. Tash unë nuk du të hyj në gjitha krizat e Kosovës, se me nis prej vitit 2001 me siguri kanë qenë edhe tjera, po unë po flas vetëm prej momentit kur ka fitu Lëvizja Vetëvendosje. Kur ka dalë e para në zgjedhje Lëvizja Vetëvendosje, na kanë ndodhur tri kriza. Kriza e dytë ndodhi nga bashkimi i të tri partive politike, i tri grupeve më të mëdha politike opozitare, për bllokimin që të themelohet qeveria Kurti 3. Dhe këtë bllokadë e pamë përgjatë gjithë vitit 2025 deri në dhjetor kur u mbajtën zgjedhjet e fundit. Cili ishte qëllimi? Mandati ishte i qartë, Lëvizja Vetëvendosje i fitoi mbi 42%. Populli tha kryeministër duhet me qenë Albin Kurti dhe faktikisht u pamundësu. Kjo prej shkurtit të vitit 2025 deri në dhjetor, kur kjo krizë, kjo bllokadë e grupeve parlamentare opozitare na çoi në zgjedhje si modus i daljes nga kjo krizë. Sepse shteti këtë mekanizëm i ka. Ai parasheh edhe mekanizma të daljes nga kriza. Ose ki me qenë i suksesshëm në zgjedhjet e institucioneve, ose ato pastaj në këtë rast parlamenti shpërbëhet dhe vendi shkon në zgjedhje të reja. Dhe kriza e tretë është kriza të cilën po e kalojmë tash. Kjo është bashkimi i subjekteve parlamentare këtu opozitare për me e shfrytëzu çështjen e presidentit që përmes pamundësimit të kuorumit të çojnë në zgjedhje. E cila është shpresa e tyre? Shpresa e tyre është që përmes kësaj, përmes shfrytëzimit të institucionit tjetër, të një institucioni tjetër në këtë rast, që është presidenti, që nuk ka lidhje me qeverinë, me mujt me rrëzu qeverinë. Kjo nëse dojmë me citu Machiavellin, i bjen me shku shumë larg. I bjen me shku shumë larg në betejën politike, me shfrytëzu edhe një pozitë shumë të nderuar, siç është pozita jonë më e lartë, që e parasheh kushtetuta për me rrëzu pozicionin e qeverisë edhe të kryeministrit. Mendoj që të tri krizat e kanë qëllimin e njëjtë, Por me metoda të ndryshme. Në krizën e parë u modifiku koalicioni qeveritar për me rrëzu qeverinë. Në krizën e dytë u pamundësua vetë krijimi i qeverisë, për shkak se numrat nuk shkonin deri në më shumë se 57 dhe 58 ndonjëherë. Dhe kjo kriza e tretë është që me pamundësu kuorumin e presidentit për me rrëzu qeverinë Kurti 3. Mu ma merr mendja që i njëjti qëllim është në të trija këto. Unë e di që politika, le të themi, i ka mjetet e veta. Po unë e di që politika duhet me pas edhe një minimum të integritetit. Edhe një minimum të integritetit. Nëse nuk kemi respekt për njëri tjetrin, nëse na ka hup krejt respekti vetëm për neve me të tjerët, edhe që po mungojnë, po tek e fundit që e ndajmë statusin e njëjtë. Dikush në qeveri, atje dikush si i përfaqësues i popullit, si deputet, prapë se prapë e ndajmë këtë hapësirë, sepse këtu e përfaqësojmë popullin, ne si ekzekutiv edhe deputetët si legjislativ, prapë se prapë integritetin politik duhet me na ardhë prej respektit të popullit së paku. Prej respektit të atyre që janë çu me votu, e kanë marrë mundin e tyre me kry obligimin më të lartë kushtetues, e kanë shpreh këtë vullnet edhe ja kanë dhënë mandatin e qartë qeverisë. Përmes metodave tjera që kjo po don m'u rrëzu, tash. Edhe është shumë interesant kur po don m'u rrëzu. Po don m'u rrëzu pas 4 mujve. Se unë e kuptoj kur rrëzohet para mas 2 viteve, mas 3 viteve, e kuptoj kur ki përpjekje serioze me rrëzu një qeveri, kur ka plas një skandal shumë i madh, i cili e përfshin krejt shtetin e, krejt shoqëninë, një skandal që nuk mundet me përbi as populli. Organizohen krejt edhe në rregulla, në Evropë ndodh shpesh. Edhe kemi pa kësi raste. Është krejtësisht në suaza të zhvillimit normal të politikës. Edhe këto janë mjetet që i ka politika. Por kur populli ta ka kallëzu qartë se cilin mënyrë meritore, vendin e tij edhe fuqinë e tij politike, mas 4 mujve mu qu dhe me shfrytëzu një mjet të tillë politik për me e rrëzu një qeveri e cila jo vetëm që populli e ka përshëndet, se aja ka përshëndet mas pari me votën e vet, s'ka pas nevojë me bo deklaratë për shtyp. Populli e kryen këtë obligim me votën e vet. Por edhe në planin ndërkombëtar prej të gjitha qeverive në Evropë të miqve tonë, o përshëndet një qeveri me legjitimitet të freskët, e sa po dal prej zgjedhjeve, në planin ndërkombëtar të cilin e presin shumë procese të rëndësishme. Kjo qeveri po synohet m'u rrëzu me president. Tash. Kjo është përshkrimi i asaj që po ndodh. Sepse në çdo fazë nëpër të cilën po kalojmë, ma merr mendja që përshkrimet e sakta edhe e vërteta janë ato që mas shumti na ndihmojnë në këtë situatë. Dhe tash do ta shtrojmë një pyetje, e cila për mendimin tim është esenciale në këtë. Pe kuptojmë qëllimin, po a dini me na kallëzu pse? Se deri tash u morëm vetëm me shpjegimin e formës së qëllimit. Ka njerë me thonë qëllimi është ky, nuk do me thonë që e ke shpjegu qëllimin. Dhe tash do të me shtru pyetjen, pse kjo përpjekje e vazhdueshme, e pandalshme, e sidomos kjo tash, se ma shumë ka pas kuptim vjet çka kam bo. Si vjet, do më thonë, si vjet populli e. përcaktoi një situatë pa ekuivoke. Se vjet, ata 62 numra i kanë pas vjet. 62 numra i ka pas opozita vjet. Mujke me bo qeverinë, nuk dojshin me bo qeverinë. E tash, sikur ekuivalenti asaj që vjet mujshin me bo qeverinë, e nuk dojshin me bo qeverinë, tash jemi në një situatë kur mujnë me pas president, edhe nuk po dojnë me pas president. Por që ata e qujta ma herët, është qëllim i njëjtë, por me përdorim të metodave të ndryshme. E kur jemi tash te arsyeja ma bazike, për me dash me zbërthy deri në fund qëllimin e tyre, le t'i shtrojmë disa pyetje. Dhe pyetjet janë këto, se kanjëherë përgjigjet ma të sakta janë pa u përgjigj. Përgjigjet ma të mira vijnë tu më mujt me ia qëllu pyetjes së duhur. Dhe pyetja është kjo: a thu, a thu, të supozojmë, të mundohemi të hyjmë në logjikën e tyre pse? A thu të gjitha këto parti politike presin që nesër, kur të mahet zgjedhjet, Lëvizja Vetëvendosje mi pas 13% ose 17%, e këta mi pas 51%. A mund të jetë kjo arsyeja? Se për diçka ti shkon zgjedhje. Ama gjithkush ma merr menja që e don me ndërtu një diçka racionale. Qëllimi duhet me konë, s'paku duhet me pas atë karakterin racional, natyrën racionale duhet me pas qëllimi. Me qëllimin e tyre mos mu pajtu fare, po duhet me pas një strukturë s'paku racionale në kuadër të kornizave tradicionale politike, le të themi kështu. Edhe po mundohemi me zbërthy. A thu, menojnë ata, që për 4 muaj, ajo që është kështu, kthehet kështu. Unë për vete, se i një, ju veç kështu po i një edhe personalisht, unë për vete s'besoj që ata besojnë në këtë. S'besoj që besojnë. A kanë sondazhe, edhe a kanë dhona ma objektive që ka ndodhë? Kanë sondazhe. I kanë informatat e sakta që ka ndodhë. E qysh është e mundshme pra, dhe këtë pe pyetje pe bën këtë populli ma merr menja, edhe qytetarët, qysh është e mundshme mi ditë krejt parametrat e situatës, edhe prap me e bo të njëjtën. Edhe atëherë po ma merr menja që tash të ju përgjigj këtyne pyetjeve, po vim pak deri te një qartësim ma i madh i kësaj, pse është qëllimi nëse po me rrëzu qeverinë Kurti. Tek e fundit kjo është një farë legitimiteti në politikë kështu me rrëzu një qeveri, edhe. Po nëse duam të shkojmë deri te arsyeja ma e fundit, mu po më del vetëm një nihilizëm. Nihilizëm politik, nihilizëm politik shumë, shumë fatkeq. Shumë fatkeq për Kosovën. Me pasoja të cilat ne nuk mund t'i parashikojmë. Tash për tash, qëllimet po i dim, po hapësira në të cilën do të na hedh ky qëndrim, ku Lëvizja Vetëvendosje i bëri të gjitha çka kërkohen prej saj. E në fund, me një mandat shumë të fuqishëm demokratik të legjitimimit të pushtetit politik, prap e bëri edhe hapin e fundit. E tash, me siguri që të gjithë pyesin, po pse nuk propozojnë ata? Ndonjëherë po dëgjojmë që është vonë, ndonjëherë po na e kthejnë me akuzë se është vetëm lojë, edhe me siguri që në kokën e juaj secili mundi me pas edhe dy-tri arsye tjera të cilët i keni dëgjuar prej grupimeve politike. Por, Qysh mundet me qenë vonë, qysh mundet me qenë vonë, nëse ti e din që Vetëvendosja nuk mundet me zgjedh presidentin vet, e ti e din prej vjeçit që ki me ardhë, ki me ardhë me 5 prill, edhe prej vjeçit nuk e mujt me ardhë deri te një emër, kush sipas juve e kish meritu këtë pozicion nëse nuk qenë ka Glauk Konjufca? Çfarë voni kjo? Vonë me thonë është marre. Vonë është eufemizëm për mos përgatitje. Me thonë këtë rast vonë. Për çka janë partitë politike? Ato ulen, diskutojnë. Bile njëri prej partive opozitare halane pa ardhë në këtë farë, në këtë derexhe, se institucione, pa tani intervistën e tij, katër tema thejke janë shumë të rëndësishme. Katër. Edhe i që i ke dorën, edhe thejke edhe presidenti është prej vjeçit, po na përgatit për qëtë situatë. E kur po vjen puna, me lëshu pe, edhe me bo kompromisin Vetëvendosja, po thu vonë? Kjo është me të vërtet diçka për të cilën ma merr menja që në dy kriza i kanë marrë, po ma merr menja dy përgjigje. Ajo çka po del e vërtet është vetëm një. Këta pe lypin edhe përgjigjen e tretë. Qysh po duket prej qytetarëve. Edhe populli jonë thojnë çka të lypsh e gjon. Kjo është ajo çka është duke ndodhur. 2020-ën e kanë marrë përgjigjen 2021. 2025-ën për shkurt e kanë marrë përgjigjen dhjetor. Tash po dojnë një përgjigje. Pe dojnë edhe një përgjigje. Kur jemi të mendoj edhe diçka sa i përket frymës kushtetutës edhe se çfarë presidenti do të kemi, secili ma merr menja që e lexojmë kushtetutën, nuk i ka punë bash mirë ai ven ku kushtetutën e lexojnë veç ekspertët. Edhe ku kushtetuta lexohet veç prej gjyqtarëve të gjykatës kushtetuese. Secili prej nesh që jemi motin në jetën publike, deputet këtu me shumë mandate, po edhe të ritë që janë tash, gjën e parë që kalojnë për cilën kalojnë kushtetuta ma merr mendja, ligjet, rregullorja e kuvendit, sidomos për ata që janë deputet e kështu me radhë. Po kur të lexon kushtetutën edhe mundohesh me kuptu, pse ai dallimi prej 80 deputetëve në 61? A ka naj zbërthim racional të frymës të kushtetutës pse me ndodh kjo? Do eksperta kur janë ule kanë shkru e aty unë e di që edhe më kujtohet, sepse është nda pastaj edhe prej delegacionit tonë, prej ekspertave tonë, që kanë marrë pjesë drejt për drejt, profesor eminent edhe të fakultetit juridik, edhe të tjerë, që kanë dhënë kontributin e tyre në përpilimin e kushtetutës, e din që faktori ndërkombëtar ka pas një ndikim shumë të madh në shkruarjen e kushtetutës tonë. Edhe me propozime konkrete të normave të ndryshme e kështu me radhë. Po kur te lexon edhe e sheh strukturën e zgjedhjes së presidentit, atëherë nuk ki qysh mos mi bo disa refleksione, të cilat ndoshta janë të rëndësishme për mi nda kësaj radhe. E para është që, le të themi, kishin pas me qenë një tri opcione, tri moduse janë të zgjedhjes së presidentit. Opcionin e parë kisha pas me quajt opcion ideal. Opcionin ideal të e subsumon brenda formës së rundit të parë. Opcioni ideal është ulen partitë politike e zgjedhin një president i cili është mbi të gjithë. E zgjedhin mirë, kjo reflekton një Demokraci shumë të lartë, është versioni ideal, nuk ki nevojë për m'u bo kahre me të gjitha këto senet nëpër të cilat kemi hy e kështu me radhë. Opsioni i dytë, opsioni optimal. Opsioni optimal. Opsioni optimal ma merr mendja që në çdo shoqëri zgjidhet kur, le të themi, nuk po funksionon opsioni ideal, edhe kalon në opsionin e dytë. E cila është kjo formë? Kjo formë është kjo në të cilën e ka propozuar Lëvizja Vetëvendosje. Si fituese e zgjedhjeve me mandat të qartë të legjitimitetit drejtpërdrejt prej popullit, e kemi zgjedh opsionin optimal, e ky opsion është opozita, domethënë pozita në këtë rast e qet mazhoranca, e qet një person të cilin supozon për të cilin opozita e ka respektin më të madh. Dhe me qenë se ky nuk u shpranu prej opozitës, kemi kalu në modusin tjetër. Cili është modusi tjetër? Tërhiqet. Tërhiqet Glauk Konjufca, tërhiqem unë. Dhe ja ku i keni vendet për me zgjedh presidentin e Republikës Kosovës. Kurrfarë arsyetimi, as kohor, as përmbajtësor, as lojra, as veprime tjera, nuk janë akuza përballë përgjegjësisë që e kemi mi shmang zgjedhjet e reja. Bash kurrfarë arsye që jepet prej opozitës nuk peshon ma shumë se kjo tjetra. Ti në politikë kështu vepron. Ti i qet në peshore dy situata. Është situata kjo kur Lëvizja Vetëvendosje tërhiqet prej kandidaturave të saj, ja, vendet janë të lira, edhe situata ku ti mendon që zgjedhjet e reja janë më të rëndësishme se kjo. Kur veç kanë dalë prej zgjedhjeve. Edhe i qet në peshore. Për besë se cili qytetar mund e bën këtë gjykim. Çka peshon, në cilën anë është peshorja. Peshorja është në përgjegjësinë maksimale që duhet me pas, secili prej nesh për mi shmang zgjedhjet e reja. A opsioni i tretë është opsioni ma i keq, atij që i thojnë skenari ma i keq i mundshëm. E që ky skenar po shfrytëzohet në këto momente për Kosovën. E ky është skenari me shfrytëzu kuorumin e presidentit për me rrëzu një qeveri të sapo zgjedhur. Kjo është opsioni ma i keq. Ishte opsioni ideal i pari, ishte opsioni optimal edhe opsioni i skenarit ma të keq, që ky është duke na ndodhë për momentin. A ka mundësi me dalë prej kësaj? Ka mundësi me dalë prej kësaj. Edhe sot, sipas disa interpretimeve që i posh, edhe nesër, ma merr mendja, por gjëja kryesore që duhet me thonë, si përfundim, është që të gjitha këto, edhe ato që i përmendi kryeministri, por edhe të tjera që ende nuk i përmendim, po që janë këto si argumente, për shembull, apo ju kujtohet juve që Lidhja Demokratike e Kosovës, kur ishte një moment si ky, për me qu qeverinë Thaçi 2 në zgjedhje. Mos harroni, na me LDK-n kena mujt me qu qeverinë Thaçi 2 në zgjedhje. Tjetër ishte koalicioni 2014-ës. Atëherë i ka pas 85 vota. Koalicioni 2011-ës ishte ma e vogël se që jena na sot. Ma e vogël se që jena na sot. Amo LDK-ja pati mirë kuptim për qeverinë Thaçi 2. Edhe e zgjedhi presidente zonjën Jahjaga. U zgjedh presidente zonjën Jahjaga për mos me shku vendin zgjedhje. Kështu ka qenë. Nëse doni mi ju referu historisë politike të Kosovës, kështu ishte. Edhe nuk ka pas qenë bash situatë e ndryshme. Se ne sapo patëm dalë prej zgjedhjeve. Sapo patëm dalë prej zgjedhjeve. Qeveria Thaçi 2, prill bile ka, kështu, si koha ka qenë? Prill, edhe domethënë, bashkimi ishte i LDK-s me PDK-n për mos me qu venin zgjedhje, me zgjedh një president. Kjo ka pas ndodhur pas dështimit të zotit Pacolli. Nuk, LDK-ja më pas dosh mu sill si sot, veç pas bu me Vetëvendosjen, ata nuk i kanë pas votat për kuorum. Kuorum s'kanë mujtë me bo. Kuorum pa neve jo. Edhe pse? Sepse për m'ja dhonë leksionin e veprimit të cilin vetë ata e kanë konsideru të rëndësishëm. E tash çka po dallon? Për besë po dallon kryeministri tash. Problem me siguri më i madh që është Albini tash. Se sa në vitin 2011. Problem më i madh ky, më i pa ka përdishëm. Edhe kjo pe bën LDK-n më radikale. Në këto për besë kjo është e pashpjegueshme. Edhe për me përmbyll, veç po shtoj që unë isha në për disa takime të rëndësishme ndërkombëtare këtë muaj, në për disa samite të rëndësishme ndërkombëtare, po isha edhe në Këshillin e Evropës për me bo një përpjekje të fundit për shtyrën e Kosovës përpara. Po i bëhet një dëm shumë i madh dhe serioz Kosovës. Mos harroni. Prej njërës sonë, ndoshta ne këtu prej vështrimit tonë të brendshëm, prej demokracisë kogja vibrante që e ka kriju Republika e Kosovës, mund të më po edhe prej një aspekti pozitiv që kemi arrit me ndërtu një shtet i cili ka aso qëndrueshmërie demokratike dhe në këtë mënyrë arrin mi absorbu edhe krizat e njëpasnjëshme përmes organizimit zgjedhjeve dhe reflektimit vullnetit politik në legitimitetin e krijimit të institucioneve të reja politike në Kosovë. Kjo është shumë pozitive. Për këto nuk është kontribut i asnjë partie kjo. Për këto kanë kontribu breza e breza tërë me kriju na këtë shtet, i cili mundet me ju qëndru krizave. Kjo është për të përshëndet. Kjo është amaneti i dëshmorëve në fund të fundit. Por, mos harroni, në planin ndërkombëtar, dëmi është katastrofal. Për besë katastrofal. Çdo takim që e ki, pyetja e parë është çka po ndodh me krizën në Kosovë. Pse ju nuk mundi me zgjedh president? Edhe për besë nuk mund mi kuptu arsyet kur ja shpjegoj. Hiç, absolutisht. E për ta është e pakuptueshme. S'konceptohet. Nëse ja shpjegon që të pozicion ku jemi tash, sidomos, e kjo ishte pe javës të kaluar, që lëvizja Vetëvendosje, tërhiqet, vendet janë të thata, edhe nuk propozohet nga opozita, president, që ai president mu zgjedh, edhe me kriju kuorumin, kjo absolutisht nuk mundet mu konceptu. Edhe kjo e ka një dëm të madh, sepse Kosova fillon mu konceptu si një shtet i cili po ka probleme serioze në kuptimin e ndërtimit të institucioneve të veta. E tash unë nuk e di ky qëllim çfarë kuptimi ka. Kush e formëson këtë qëndrim? Që Kosova mu dok që nuk ka kapacitet, mu dok si shtet i dobët, mu dok si një shtet me një qeveri, me një legitimitet, me probleme, me sfida, me të shku prej zgjedhjeve në zgjedhje, pa parlament, me parlament të shpërbërë. Në imagjinatën e kujt është kjo? Kush e imagjinon Kosovën kështu? Vetëm që të pyetje shtron. Faleminderit.